Më lënë përshtypje këtu një fotografi është gërat kosovare në tregun e Rahovecit. Do të ka realizuar dhe fotografi gjatë vizitave të ti në Kosovë, ka shkruar për burin kosovar, për gratë kosovare. Pse ka lënë përshtypje këtu? Dhe çka ka mendu kë për burin ose gruan kosovare, ose për vetë kosovare? Vetë portretimi i kosovarve si një racë elitare shqiptare, si që quen aj, jep të kuptojnë sa shumë i dante dhe sa shumë i qmante dhe vlerësante përgjithsisht shqiptarët e Kosovës. Për të Kosova në atë kuptim përfshinte edhe viset, gjitha viset e vilajetit Kosovës, nga që të Kosova përmend edhe të Tetovën, Shkupin, e qytetet e tjera që në një periud saktuar bënin pjesë kuadrë të vilajetit Kosovës. Dhe ai nuk bën një dalim mes të asaj që sot quhet Kosovë dhe pjesëve që pas rregullimit u bën pjesë e Maqedonisë ose edhe e entiteteve tjera të Federatës Jugoslave. Pra, veçmas, po të lexojmë, si themi, fjalët e tij për nënën kosovare, për burrin kosovar, për gjithë këto, ne të gjejmë vërtet jo vetëm ndjenjat e tij, jo vetëm dashurinë e tij të pamas, por edhe mendime shumë të pjekura dhe shumë të goditura, cilat vërtet na bëjnë krenar dhe vërtet ky libër do duhej të ishte në pjesë e bibliotekave.